Komisioni anketues i formuar për skandalin në klinikën e onkologjisë nisi seancën e parë. Kryetarja nga radhët e vëmëros Rashela Mizrahi u shpreh se si kryetare e komisionit, në asnjë moment nuk do të lejoj që ky komision anketues të shëndrohet në organ paragjyqësor. Kërkojmë përgjegjësi politike dhe ajo është objektive. Nga e njëjta përgjegjësi gjithsisht nga konstatimet e komisionit anketues mund të dalin konkluzione që janë bazë për një ngritje të procedurës për vërtetim të përgjegjësisë për drejtuesit të funksioneve publike. Ndërkaq deputeti LSDM-s Ninat Kusti që u shpreh se janë të interesuar të zbulohet nëse ekziston përgjegjësi eventuale të funksionarët në ngjarjet e klinikës onkologjisë. Da se otkryje Si cili që ka keq përdorur funksion ose pozit, pa dalim si quhet dhe nga cila parti politike është, duhet të targetohet. Ne nuk jemi organ gjyqësor, nuk mundemi të sjellim vendime. Megjithatë, në bazë të kompetencave tona ligjore, do të thirrim figura që do të jenë të targetuara nga ana e pushtetit dhe opozitës, që të zbulohet nëse ekziston përgjegjësi eventuale politike në këtë rast në klinikën onkologjisë. Arben Ziberi nga BDI kërkoi që kjo të mos përdoret nga partitë për pikë politike. Si parti politike japim mbështetje dhe presim që të gjitha partitë politike të mos keqpërdorin këtë për të përfituar pikë politike, sepse bëhet fjalë për shëndetin e qytetarëve, për sistemin shëndetësor. Do të ishte më e duhura nëse të gjithë kontribuojmë që të gjenden, nëse ekzistojnë, fajtorët e vërtet për keqpërdorimet që u plasuan në opinion. Komisioni anketues numëron 12 anëtarë dhe aqës e vendës. Vendimi për formimin e këtij komisioni është sjellë me propozim të vëmëro të pëmënisë.